Rusia është duke përzjedhur caqe në Ukrainë që mund të përfshinë qendra të vendimmarrjes në Kiev, sikundër përgjigje ndaj sulmeve ukrainase me raketa me rreze të gjatë veprimin ndaj territorit rus, tha të njëjtën presidenti rus Vladimir Putin. Sulmet ruse deri më tani nuk kanë goditur ndërtesa qeveritare në kryeqytetin Ukrainas. Kievi është i mbrojtur nga shumë sisteme të mbrojtjes ajrore, por Putin tha se raketat hipersonike ruse të tipit Oreshnik, të cilën forcat ruse e shkrepën për herë të parë nda një qyteti Ukrajina si javën e kaluar, nuk do të mund të pengohen. Natyrisht, ne do të kundër përgjigjemi ndaj sulmeve të vazhdueshme, me raketa të prodhuara nga Perëndimi, siç është bërë tashmë, përfshirë mundësisht vazhdimin e testimit të Orshenikut në kushte luftarake siç u bë më 21 nëntor, tha Putin në Kazakistan, në një takim të një aleancë e sigurie të shteteve që kanë qenë pjesë të Bashkimit Sovjetik, tani Ministria e Ruse e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm. Janë duke përzjedhur caqe për të goditur në territorin Ukrainas. Këto mund të jenë objekte ushtarake, ndërmarje industriale e të mbrojtjes, ose qendra të vendimmarrjes në Kiev, shtoi ai. Rusia thotë se Ukraina hodhi raketa balistike të prodhimit amerikan ATACMS drejt pjesës perëndimore të Rusisë për herë të parë më 19 nëntor, duke nxitur kundër përgjigjen dy ditë më vonë përmes raketës Oreshnik, raketë me rreze të mesme veprimi në qytetin Dnipro të Ukrainës. Prej asaj dite, Rusia thotë se Ukraina ka hedhur më shumë raketa ndaj rajonit të Kurskut më 23 dhe 25 nëntor. Putin tha se prodhimi rus i sistemeve të avancuara raketore është 10 fish më i madh se i NATO-s dhe se Moska planifikon që të arrisë prodhimin edhe më tej.